Hello everyone. Today we are going to deal with grammar, the passive. Përshëndetje të gjithëve, sot do të diskutojmë gramatikën, formën jo veprore të foljeve. At the end of this lesson, you are going to be able to practice the passive verb forms in simple sentences, write about trade and processes using the passive forms, as well as use the passive forms in everyday situations. Pra në fund të mësimit ju do të jeni të aftë të përdorni në fjali të thjeshta format jo veprore të foljeve, të shkruani rreth tregtisë dhe proceseve duke përdorur format jo veprore, gjithashtu dhe në situata të përditshme që ne kemi. Before we begin with the text, I want to explain the passive form of the verbs. Përpara se të kalojmë në tekst, duaj të shpjegojmë paraprakisht se cila është forma jo veprore e foljeve, në mënyrë që ta kemi të qartë dhe më pas të kalojmë direkt në praktik. Active sentence, një fjali aktive, një fjali veprore. Është ajo fjali e cila është e përbërë nga një kryefjalë, një folje, një kombinor dhe pjesë plotësuese. So, an active sentence is the sentence which contains a subject, a verb, an object, and an adverb of place, time, manner, and so on. So, an active sentence is the sentence: the farmers sell their products, their local products, at the market. A passive sentence is: the local products are sold by the farmers at the market. If we notice carefully, we see that the subject of the passive sentence is actually the object of the active sentence, while the verb are sold is the verb to be, but in the same tense as the active sentence verb. So, sell, present simple, are the verb to be in present simple. And then, sold is the past participle of the verb sell. By is a particle we use with the object in the passive sentence, but actually, if we look at it carefully, we see that this object is the subject of the active sentence. And then we notice that the adverb is again at the end of the sentence without changing its position or meaning, or even form. Pra po të shikojmë me kujdes, kemi një fjali aktive dhe një fjali pasive. Në fjalin aktive, shohim që kemi të bëjmë me një kryefjalë, kallëzues, kundrinor dhe ndajfolje apo pjesë plotësuese siç e quajmë në shqip. Ndajfolje vendi, kohë, mënyre e kështu me radhë. Fermerët shesin prodhimet e tyre bujqësore në treg. Në formën pasive, kjo fjali ka kaluar. Prodhimet bujqësore shiten nga fermerët në treg. Pra po të vëmë re, the local products është njësoj me kundrinorin e përdorur në fjalin aktive. Ndërkohë, folja are është folja to be, por në të njëjtën kohë që është folja veprore, folja aktive. Njëkohësisht, sold është folja sell në past participle. Ndërkohë, kemi shtuar pjesën by, që në shqip është pjesa nga, dhe kemi the farmers, që është kundrinori fjalis pasive, por po ta shohim me kujdes, është kryefjala e fjalis aktive. At the market, ndaj folja, nuk ka ndryshuar as pozicion, as formën e saj. Pra, pjesa plotësuese në fjalin pasive, ngelet siç është, në të njëjtin pozicion në të cilin është në fjalin aktive. Pra, në fund të fjalisë. Now, let's see the uses of the passive verb forms. Përdorimet e formës jo veprore të foljeve janë: we use the passive voice or the passive forms when we don't want to say who does the action in a sentence. Pra, përdorim formën jo veprore kur ne nuk duam të themi se kush e kryen veprimin e një fjali. When it is obvious who does the action in the sentence, kur është më së e dukshme se kush e bën veprimin e një fjali, kush e kryen këtë veprim, si dhe kur nuk është e rëndësishme se kush e bën veprimin e një fjali. When it is not important who does the action in a sentence. Pra, ne ose nuk e dim, ose nuk duam ta themi, ose është më së e kuptueshme,
ose nuk është e rëndësishme se kush e kryen veprimin. Pra, rëndësi në formën pasive, në formën jo veprore, ka veprimi dhe jo kryefjala si në fjalinë veprore. Shohim me kujdes. Let's have a look at some of the examples of the passive voice. The passive voice is also used to show interest in the person or object that experiences an action rather than the person or object that performs the action. Pra, forma jo veprore përdoret për të treguar interes tek një person apo objekt që ka pësuar një veprim, më shumë se sa tek personi dhe objekti që e ka kryer këtë veprim. Sam cooks the food. Active sentence. Passive, the food is cooked by Sam. Let's see the tenses. The same sentence in different tenses. Pra shohim të njëjtën fjali në kohë të ndryshme. In present simple, Sam cooks the food. The food is cooked by Sam. Fjalia është përsëri në kohën e tashme, por në formën jo veprore. Si e kuptojmë këtë? Nga folja to be. Pra, duke parë formën e foljes to be, ne jemi të aftë të kuptojmë që folja në formën veprore është në kohën e tashme. Pra, nëse e kemi cooks në formën veprore, do të kaloj is cooked. E njëjta gjë do të ndodhë me cilën do folje që ne mund të kemi në kohën e tashme. Buy is bought. Sell is sold. E kështu me radhë. Në past simple, Sam cooked the food. The food was cooked by Sam. Në future simple, Sam will cook the food. The food will be cooked by Sam. The present continuous. Sam is cooking the food. The food is being cooked by Sam. Past continuous. Sam was cooking the food. The food was being cooked by Sam. Pra, po të vemre me kujdes, qoftë nga forma aktive, forma veprore e foljes, qoftë nga forma jo veprore, ne jemi të aftë të kuptojmë se me cilën kohë kemi të bëjmë. Pra, is going to cook do të thotë që në vend të foljes cook ne do të vendosim foljen be në pasive, dhe më pas foljen cook do të kalojmë në formën e saj në pjesoren e kohës së shkuar. Por, çfarë ndodh kur nuk është e shprehur kryefjala e fjalisë aktive, veprore, me një emër, por është e shprehur me një përemër. So what happens when the active sentence is not used by a noun or a proper noun, as in the example, but is used with a subject pronoun. Pra, çfarë ndodh kur ne e kemi të shprehur me një përemër që luan rolin e kryefjalës. Subject pronoun. I, you, he, she, it, we, you, they. Object pronoun. Me, you, him, her, it, us, you, them. Pra, në qoftë se ne themi I cooked the food. The food was cooked by me. You cooked the food. The food was cooked by you. He cooked the food. The food was cooked by him. She cooked the food. The food was cooked by her. Dhe kështu me radhë. Pra, mjafton që ne të dimë formën që ka kryefjala në pasive, në formën e kundërinorit, atëherë ne jemi fare të qartë për ta përdorur atë siç duhet. Now let's pass on to the text. Le të kalojmë në tekst on page 86. We have, in exercise number 1, you have some questions. You're going to write down the answers and send them to me on Google Classroom or on WhatsApp. Who usually does the shopping in your family? What food products do you and your family buy every week? Which of these things are important when you buy food? The quality, where it is produced, how it is produced, a fair price. Then in exercise number 2, you have a text. What is fair trade? Why is it good for farmers, consumers, and the environment? You are going to read the text and then answer the question in the task. After you finish it,
Pra, keni një tekst, what is fair trade? Cila është tregtia e drejtë, pra fair trade. Dhe më pas keni për t'ju përgjigjur, përse është e mirë fair trade për fermerët, konsumatorët dhe ambientin. Lexojeni me kujdes tekstin dhe më pas te kushtrimi 3. Read the grammar focus, then underline all the passive verb forms in the text. Bazuar mbi atë që ne shpjeguam, njëkohësisht edhe mbi tekstin, ju do të nënvizoni të gjitha format jo veprore që janë përmendur në tekst. Also, in the text we have the use of the passive forms. Gjithashtu na shpjegon teksti edhe përdorimin e passive forms. You use passive forms when it's not important to know or you don't know who performed the action. Passive verbs have the same tenses as active verbs. Pra paka shumë atë që shpjeguam pak më parë, ku forma e foljes në jo veprore është be plus past participle. Fair trade products are grown in developing countries. Fair trade products aren't grown in developed countries. Where are fair trade products grown? Pra po ta vini re, forma pyetëse, negative dhe dëftore e fjalive shpjegohet te grammar focus. In exercise number 4, te kushtrimi 4, look at exercise 2 again. Complete the examples below with the passive forms in blue in the text. Lexojini me kujdes edhe një herë ushtrimin 2. Plotësoni format, shembujt e ushtrimit 4 me format me blu që janë përmendur në tekst, pra aren't paid, was formed, have been improved. Plotësojini me kujdes sipas kohës dhe sipas formës që kërkon fjalia. In exercise number 5, read the text and choose the correct options. Chocolate and fair trade. Ju janë dhënë dy alternativa, ju do të zgjidhni atë të duhurën, por duke e lexuar tekstin nga fillimi deri në fund, dhe më pas filloni zgjedhjen në mënyrë që të mësoheni qoftë me fjalorin, qoftë me mënyrën se si është shprehur autori. So read the text and choose the correct options. Chocolate and fair trade. You have two verbs given, two verb forms. You have to choose the correct one after you read the text and look at the verb forms carefully in order to choose either the active or the passive. In exercise number 6, you are going to complete the sentences with the correct passive form of the verbs in brackets. Use the present simple, past simple, or present perfect. My house built 50 years ago. Based on the tense, on the adverb of tense given, you are going to use the correct verb form in English. Pra, bazuar mbi kërkesën, do të përdorni ose present simple, ose past simple, ose present perfect. As a homework assignment, I'm going to give you to write a short text about fair trade and how it can help farmers and local producers here in Albania. Use passive verb forms and new vocabulary. Pra, detyrë shtëpie do të shkruani një tekst të shkurtër për se si fair trade mund të ndihmoj fermerët dhe prodhuesit vendas këtu në Shqipëri. Përdorni sa më shumë forma foliore, jo veprore dhe fjalorin e ri që ne morëm. Thank you everyone. I wish you a pleasant week and all the best to you and your family. Thank you.